Mirëmëngjesi shpirtra në evolucion. Sot desha të jap një terapi për të gjithë ju që e shikoni këtë video në çfarë ore të ditës dhe në çfarë dite që ta shikoni do të thoni do thotë për ju sepse Kryeëngjëlli Metatron do ju ndihmojë që të bëni balancimin e ndjenjave të tua, të emocioneve të tua, në çfarëdo emocioni që të shqetëson, si zhgënjimi, hidhërimi, pikëllimi, urrejtja dhe çdo gjë tjetër që ty të shqetëson në këtë moment dhe të del përpara kjo video, do të thotë që të gjitha këto mendime shiko dhe figurën që ke brenda teje. Ndjeje, mbylli sytë dhe ndjeje sikur hapet një fushë përpara magnetike në univers dhe tërheq të gjitha këto mendimet dhe ndjenjat dhe emocionet që të shqetësojnë. Dhe jepi me vetëdije dhe emëroj dhe liroj. Dhe së shpejti, ditën e mërkurë, në datën 16 prill, në qoftë se dëshiron, do bëhet terapi falas dhe do mësosh një teknikë, një metodë të re, si mund të lirosh emocionet një nga një. Ndaj në qoftë se e shikon sot këtë video ose nesër, kërko të regjistrohesh te grupet në Viber ose në WhatsApp, kudo që të jesh në gjithë vendet e botës dhe që të hysh në nesër në platformën Zoom me linkun që do kërkosh në terapinë falas në grup që të mësosh një nga metodat më të rëndësishme për të liruar emocionet dhe ta përdorësh sa herë që ti ndodhesh në një situatë jo të mirë. Numri që do komunikosh me mesazh dhe do kërkosh dua të futem në grupin ose në WhatsApp ose në Viber tek numri 00 30 699 321 46 37. Faleminderit dhe tani liro çdo ndjenjë duke e parë sikur e lëshon në univers dhe të shikosh sa e lehtë i lehtë do ndihesh. Ju përshëndes e uroj një ditë të bukur.